dhe është koha që ne të kalojmë tek kryesia e kuvendit të Shqipërisë për të parë se çfarë ndodh me komisionet e përhershme parlamentare. E entja parlamentare e javës kaluar prodhoi debat pikërisht për mënyrën se si do të funksionojnë komisionet në kushtet e pandemisë. Majoranca votoi që ato të kryen online. Partia Demokratike nuk ishte dakord me një gjë të tillë. Në komisionet e ditës sotme që duhet të jenë diku 4 apo 5 që mblidhen dhe që kanë nisur që prej orës 10 të paraditës së sotme, ka filluar të reflektohet dhe përplasja apo mos marveshja e parë lidhur me këto vendime dhe ka me Siona Konomi. Në Siona, të përshëndes, atëherë, çfarë ka ndodhur në Komisionin e Ligjeve? Ishte ai që ka pak që është mbyllur apo jo? Po, Komision të reja parlamentare nisën si kundër se ju paraprit me debatin mes majorancës që kërkon që prej pandemisë komisionet tjenë online dhe opozitës që kërkon prani fizike të deputetve në sal. I pari komision që umblo sot ishtë a i ligjeve nga në majorancës të gjithë deputetet ishin online për përjashtuar kryetare në re Klotilda Ferhati cila ishte fizikisht në sal, nërko që nga në opozitës deputetet ishin të pranishëm fizikisht në sal, por Zonja Ferhati, pra kryetarja e Komisionit të Ligjeve, nuk ju dha atyre të drejtën e fjalës dhe i ftoi që të bashkoheshin online, pra të logoheshin përmes teknologjisë, siç ishte vendimi i konferencës së kryetarëve. Opozita protestoi, kërkoi të merrte fjalën, por nuk ndodhi një gjë e tillë, foli vetëm kryetarja e komisionit. Dhe kuvendi dështoi në fakt në provën e parë për të prodhuar pamje gjithëpërfshirëse. Ishte zotuar se kuvendi ka teknologji që mund të japë një panoramë gjithëpërfshirëse të çdo antarit të pranishëm dhe të transmetojë zërin e çdo pjesëmarrësi në mbledhje. Por sot i vetmi fytyrë që u pa në ekran ishte ajo e zonjës Ferhati, pra kryetares së komisionit, dhe zëri vetëm që u dëgjua ishte zëri po i kryetares, duke mos lënë mundësinë që teknologjia e pajisur nga kuvendi të mund të japë një panoramë të gjithë aktorëve që përfshihen dhe që kanë aktivitet brenda në parlament. Gjithsesi, mbledhja u mbyll pa diskutime, u prezantua nga zonja Ferhati vetëm brenda i ditës dhe antarët e opozitës dolën jashtë për të folur me median duke thënë se do të vazhdojnë të jenë pranishëm fizikisht kuvend dhe se është kuvendi dhe media që duhet të gjejë dhe të ngrejë zërin se si duhet t'u jepet fjala antarëve të opozitës, cilët në fakt nuk kishin sot ndonjë propozim se si prania e tyre fizike kur fjala nuk u jepet është e dobishme. Tani ka filluar Komisioni i Sigurisë Kombëtare, që drejtohet nga Nasip Naço dhe Flamur Noka në emër të opozitës si nën kryetar pritet këtë për protagonizmin e vet, por do ta shohim në fund të sallës dhe në fund të mbledhjes se çfarë do të ketë edhe nga kjo mbledhje kur Partia Socialiste ka orientimin e qartë, mos ju jepni fjalën atyre që janë fizikisht pranishëm në mbledhje, por ftojini të hyjnë online. Dhe opozita nuk është e gatshme të vazhdojë të jetë online kur praktikisht është fizikisht në sallë. E kuptoj. Ndërkohë do të vijoj, do të mbajë të njëjtin qendrim si nga opozita me pjesëmarrjen e saj ashtu edhe nga krerët e komisioneve dhe për komisionet në vazhdim. Nga ana e majorancës, pra Partisë Socialiste që drejton komisionat është e njëjtë udhëzimi, pra që të mos ju jepet fjala opozitarëve që janë pranishëm në kuvend, por të ftohen të hyjnë online për telefona apo kompjuter që mund përdori. Nga ana e opozitës, ata vazhdojnë të vinë. Komisioni i Sigurisë Kombëtare është interesant se të nën kryetar është Flamur Noka, që ne e njohim tashmë një pozicion të ligj ka një raport me Bashën, po edhe temperamentin e tij që është përgjithsisht pak më rebel, po themi, nuk është mbas aq që i mirësjellës ose gazment bardhë që kërkoi të jepej fjala, nuk ju dha fjala dhe doli jashtë sallës. Mbase zoti Flamur Noka mund të jetë më presionues ndaj Nasip Naços për të marrë fjalën apo për të shfaqur mbas tij aty ku kamera vetëm e kuvendit shfaq pamjet, por nuk ka ndryshuar gjë nga pozicionimi i palëve. Të tjerët duan që të jenë online Partia Socialiste, ndërkohë që të kundërtën kërkon dhe vepron Partia Demokratike, e cila në mbledhjen e parë që thash dështoi që fjalën e saj ta thotë brenda në komision. Në çdo rast edhe pse hyri brenda, çfarë pati për thonë e tha jashtë. E kuptoj, të falenderoj Siona. Faleminderit, shohim se si do të vijoja, do të ketë ndonjë kompromis edhe për këtë çështje se nuk ka kuptim, normalisht nuk do të punohet në komisionet parlamentare. Në rast se opozita do të shkojë, do të prezantohet në sallë, por nuk do të jepet fjala dhe nga ana tjetër majoranca do të na shfaq vetëm antarët e saj online. Mirë, faleminderit, ishte Siona Konomi në këtë lidhje të drejtë për drejtë.